Okay. DGC. Qui è forte. Ciao. No, non c'è qui, ci sto in live back. Vad ska fläscha om hästen? Hallå, det är man. Tja, bovar de upp på chat? Nej! Skatan domar. Vad säger man, ej? Vad säger ni, man, loj, hej? Hey bro, du med betimen. Jag betimen och tar dator som hos telefonen. Hemma var nej. Så spelat det. Fiskamma labbra. I kjolna ska han hinna lösa det. Abonneyeceğim. Şu YouTube yeter. Okey, neyse bro.
Åh, Leflopa, åh, delbrä. Olef, dil pilo ezbe bir kayıt. Adam Ali Olef. Sen de buna. O kuruyor bra. O kuruyor. Hem, beş mesma olayın zilaş. Çöştet. Okey, Olef. Beş mesma olayın. I ka i ti, bro. Nja me frizajt. Amo... Zvisër e të rion frizajt. O bedre, mobile këmë lujtë e zamar. Jo në PC. Qëma PC e ki? Alben, e kam i shtolë 7700. Edhe sot apo kam full gaming. Apo? Oh, mobile këm lujtë, e di e man, mobile këm lujtë në tërë. Se, në pasin PC, i shkon të tërë sen. E për kësha kub kryt atë. Halo, mazi. Smile, shumë kena. Po t'kallë dzaj, Luka me shku. Du mu shë morë më gjithë. Më në këfirë në rest kërë life. Po, bëdre, për shka me bo? Ti di jam pak. Nuk jam fort. Dhe të përgatit. Full çan do kaka smile, as një armë s'ka ka. Sen s'kam smile. Katarex. Me Katarex me gjojtë. Oh, me t'pa që t'ba smile! Watch out! Më të nëllë nga shifë që ma që të kej. Që që ta? Pes më të. E kej kohë dhe mene. A ke pluma në që të... Të me kanë. E qa? Hajde mua! Më të dhe menin... Asus kam plu ma qia në allun. Edhe flirë, ka? Plu ma të me gonet. O, s'kam plu ma mon, mene!
daš všat, no. Ten kuska tady si... Nekej, co daš. No kam škoma bylo. Ale smile! Watch out, Ernst. Kde jsi to šňo? Měl jsi to šňo na mát, mě nejáleš to. Ale něho, a tě... Smile, hajde mu to. Hej, dnes se nejokom něho, posu finish, hat, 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 hat. Aha, moram na čem mesta. Let's start here, can't you? On heal. Must have been with all in here. Tu bist kaum noch. Familien. Bakayım bir yeter. Sen bunu matakı esfart. Evet, şivan onu uzlar. Hadi smile. Not stone, Bogot. Marked a location. Stop. Marked a location. Oh. Must go to Yasha. Sure. Merak, yamaç var abi. Şurumuz konu en for. Alasak ya boss abi, smile. Marked an airdrop. İşte mal film at. Se hat se bulayım abi. Dostu da George'da den for. Dok skos man mo. Boglir. Roger tan fordin. Alba da ugin. No. Okay. Adro baje da. Kut beta jona e kosh. Për mi kontinuar këto. Ja. Mark. Hadi yumu smile. Sosan mı? Oh, mouse'un ne onun da çipşa. Şey bataryası.
Başka o bu. Ma dropping qua calcio. Watch out. Let's go. A qual carro ti con? Oh, hide. Ну я вем на сокался, короче. Сану потом видно. И вы нас из... Там расхвали, да, брат, вон? Лакам смайлеру, ё. На посту, а? А та пропики, кенак, не на. Ли, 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 са пипиналт. Бардак. Маш тоа чадро баш тоа таа што беше нешто од одет почет. Очи флере, хеп кар, хеп смайл. Вас кон шкоче бу та така. Чуку там беше нешто таа. Жорки вас кон шко. Po flere ba? Ače, boš. Hello, Leran, hello. Ua, boš. Ah, super sore, man, no one was. Must have got smile. On the mighty flank, on a. Must have got. Must have got to flank, man. What about home, but. Brava, smile. Uno va a tener un chaval hoy. Off, off. Mara, mara, smile. Scopes, pasca. Kje bo... E ja, bro, kom nësi që nuk e marrë ato heq. Ose e lon fond krejt. E dën, e jep minë herë tani. Nuk o puna që zdi me lua, më thjesht nuk o më pëlqen. Si më stani zhur, më edhe... Nuk o më pëlqen. Smile, tani t'jap dhe pluma për PVM, bro. Okej. Të këshirëm së të mësë kënë e karë.
Më të të bagë nuk është atë. Shumë më s'kone s'kope s'to pa hiri. Si ka me që të nëjë njo. Të është të këshirëm. A në ko kërë që te? A dë... Jo, jo, moja, moja gjashin te. Moja se kam kodrë që nëna. Moja. Motor, a, dhe dhe. Moja me zamer? Po, bedre. Aj, po. S'maj fëllë më. Hello, guys. Smile. Ta morëm së të gjerën basa që të bagë. Këtë të në besë. Këtë Klodi. Së panë këshirë kosh këtë drapë. Në e këtë shku, ajde një e kom. Shë. Enemies ahead. E posh, e posh. A ko njerëz është ka? No. E posh, ko drëpë. Po që kjerë? Mësë ko smile? Nalë kalip. Dhe konak. Jena onën. Hajde. Dërë dhe lasë bëjë, sa hora së tëshë. Oh, që të t'i kësi. Në një akon në altë do gëtë, po. Çfarë jam këtu? Smile, apo do treks? No. Okay, hajde të mbro. Snowman, snowman. Çfarë po të rrova më të drop sa pluma? Që e drop se? Shooting range asë një e që kam e shku. Ik. Një kartë për shëllarë se tje. Lag. Kërë stokë për masë. Mark the location.
Watch out. Watch out. Rui Ismail. Hep hoş. Watch out. Ne olacak ya? Çağ. Watch it makar yudu be. Ne onu altı işte? Watch out. Kıyı basın altı işte. Oh, përsa së në këmë kopë që ata. Bakë për masë. Ikim do këtë. Iki, iki, leje. Opa. Bravo, Smile. Let's find the diplomat TV me ton hat. Lag, pri për mas. Hey, na për mas këna më hongë, për t'kallëzaj. Ndokot, jem të pone që t'je. Smile, hëtë se më këne na. O, që busi. Su është të një bagë është. Mësurë, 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 të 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 të. Mështë që bu më mrana, po. Free kill. Nice, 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 nice. Oh, scam Molotov, se kisha call nalë që to. Oh, babljog, bre. Që bu me kam krejt, Smile, që t'katë lëqë e? Watch out! Që mësë gotë, ofru dhe vërënë. Na, dësh njo! Bosh. Goksy! Enemies ahead! Mi e pasëm katë para. Rëtë fatorë tjetë rëjë. Rëtë anë e te. E kipa tjetër. Së gotë. Ta shiva kryte në mos. Hajtë të ma kryte tash. Hajtë. Uff. Smile, mujtë me e këna që ta mujtë atë qëto, është mirë. Smile, më zhjuti me snipe.
Shkojnë ose dilem. A mos ta mund ta çekën atë këto? Na no, mirë, më jep nalsa ti Smile. Headshot se... Se myt. Brava, Smile. Nuk më të bëzonë që ta. Njënën që e nuk ha. E së ka të ispray. E, të, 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 Smile, hajde. Shpia që ta. O, që busi këtë ka kom. A, fa, minë, që fa rrethe pa lidhje. Vek për se pa që... Smile, ju këm qatë jana. Ski qale pa shku. A mos ta mund ta qekën të shpia, ku lesh i shku mëse. Enemies ahead. Dhe posh. Ale Smile. Ka bëqe më ngutë Smile, të të lapem ka? Që së më kalë që? Lopër masë! Kush më shujti mërë? Mi pata që jatë non se lëngë të tashë. Po, po që jetëre. Po që e modë bre? E po që. Watch out! Watch out! Mal, të lebe kulli e shëtë më rrok. Të be farë rrethe. Smile, li e të ton, li e ton Smile. Hajde këne hina hëtë. Këna më ngullë të të pëshnash. Të hejke të ton të amarë që të këmë bëzatorë. Ora, mira hëtë. Cet. Njo këla push atje, edhe njo për masë këna Smile. Dije. Që s'po kë pusht? Mujt me e këtëton tani, dina që veç edhe njo për masë këna. E posh. Watch out! Kua roka, shkoj. Spanë për maskë të jetër, hajde shpet. Heson shpet.
expenses hva, hvor mye skog som tar seg mot meg. Let's go, let's go. Det er borsen, dere. Det er borsen. Watch out! Jeg kommer til å skje at noe tar seg. Nå så godt, Sven, nå så godt. Prøv på å la kamp, Smail! Og så godt! Ta cheap shot, no, ta cheap shot, snake. GG, Gemma. Hello. Brava, Smail! Det bor ned bare en smak. Nei, jeg skal bare ba. Det er en smak. Jeg kan ikke bare det part. Straight and talk om du vet. Spel ko pejna. Ko naj bo naj vajt mar. Hina na sanhok. Probuj na składa tu, je bo skład pejna. Sen spoczywaj na piatik glacieri. Prebet Android, pet Android. Rett. Men la meg ikke gjøre den. Jeg vet ikke, lurer ikke stampe, eller? Og så jokker den, helt bestå. Prøv å smelte seg på en kogen på tøyen. Falle meg ned, så kan jeg jokker på en tid. Og la svelte meg mot stampe, venta da. Jeg har jokker den, eller stampe. Ja, të që pa tam nisti. Nëse mund të me hina kon të amen, edhe dhe të mjësi i ki. A pëten, nëse mund është me hitin ta. Hahaha. Jeg bør snill løs, jeg petter kjæs. Jeg bør sende inn. Jeg må nok tid til den kan bli veldig slatt. Jeg må... Hvor jeg kom på til den veldig slatt, glaciren som kom på oss halvå. At det glaciret... Hun kan da... Men jeg pakket med silvera til jeg kommer bli. At hun kan da. Den... Jeg må tolle meg til som klassiker nesten. Jo, nisti, zemur, së puna pas vërdit të të. E më ka shumë sene tjera për me hitin në kontemin. Se pas më të kohë do më vinë. Jo, bardi janë se. Ja, granë që e më ka bërë përtë. Se drejtën tonë këmë gjydo la. Një skodrë këna. Duo. Së panë magazini këna do që do? Thank you.
Jam tu nie spadruję. Uda się z kamelią. Trzeba kutul tietre. Smile, magazyn kontry kena. Jakus pokrzyjmy me don. A ne me i kjef qijat non. Dhe një kena unë në majt në më batë kjo ka. Rrë Smile! Pa të qijin e unë në atë kjo. He! O shqipet ka kanë shqipet, shqipet, shqipet. Mosë kam doko shqiptar janë. Mosë gotë këse. O të gjujt apet më doko këtë. Mamër! A mos e spata më të mytë mërë. Lje s'pan se më gjutje e më t'le. Më zhuj, s'ka më zhuj, më zhuj, më zhuj. A të gjujta? Në të gjujnë këtheve dhe te pra. Më s'u gotë. Më s'u gotë. Është një bomë të dhe. Së gëtë. Së dhe ishtë të amit më blokë në i... Në gjujke. Rrë për ma smajlë. Të në smile. E vëtë se më në kërë, hajte. Në të bëpësh. Bum, që më lesh këllëve. Mosë gëtë. Mosë gëtë, e ka këty një anë. Mos këtë manë se ka një smile. Lama, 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 lama. Sot, pusht! Nalt! On tjetër. To pëhinë ja. Hale smal, hec! Dhe këne njo. Në altë kam do gëtë. Një poshtë jam, poshtë, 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 poshtë. Një sto, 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 një gjëtë. Hajde për blakë. Spatë, sto dhe një ashtë. E me tënë, e me tënë, e me tënë, e me tënë.
طب ماشي، بسم الله الرحمن الرحيم. واسبك عامل بوم بلا انيو مين كلاس مان فوق هي نكو ديو باتا يو باسن سو كوميوتا شو باسن سو ميدونا بات بقى مسكينه بومب نو هلا توكسيك هلا تشوشكي يوك شاهين شتونا رجع شتشت پشت I need consumables. حالا تونا. Office state. Smile. Watch out. دکه پوشن چه چیز پسیم سیگار تا. Dia che hai io. Proprio vallò, cioè. Smile the knock, smile. Safe from capo. Se mo so bashe hit, mo shka bashe, mo to kal shoft. Spas ke mo da ka chot. Jebe kopa. Bum ka shi dikon. O, po, po matje. Suga smile. Musa got. Veç mesile mafu smile. Boom kaçel. Uri smile. Pjavë qi, rë pjavë qi. Qi në nënën. Ti që përgjë ma? Fori pa të forit, pa të zi kushëm shti një me heksa. Ajde, dhe një atë slash. Ako, ven, jam vënd të kësë egzamër. Me herët vitë me fulli. Tjetër më shyrëm. Së të njënë. Edhe tjema për jo juve që një tri këto. Edhe në mënohëm një kolla e fkismet. Nuk e tjema së këshyrëm. Si ndronë së të të shëllin që tërë cënë s'ke vë ndrëmi në herë dëna. Për të qyshë. Nu, bo që farë log, ej.
Jeg er ganske sikkert på at vi med den store remmen skyter på, men skal lide bare en pakkform, tror du. Morsom kan lage. Nå kan dype seg. Sjøk, sjøk. Minimum sånn jeg kommer med smile. Har du ikke kommet minimum? Und jam chasse bad alla chapat kshude meshko. Am hina posha smile. A posha on tete. I need a weapon. Asona, M16. Bro, smile. Abo da kjøp oss en smile. Hatt skal. Vær det. Bosh, bosh, tekniå. Push, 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 push. Let's push it, guys, man. Ah, wait, three beta, I can't do it. Can't, can I smile? Kështë ja po shirën o ikmal. Heels kam smile. Rëzëtë më stivet, rëzëtë, rëzëtë, rëzëtë. Excellent work. Brave smile, brave. Shë Allah ko hilën e sen. Torqirë, të më s'ka. Kho s'ta. A petra qëtë më s'livret. Bata kaka. A s'ku s'ka hill. Familen. Ka pat nalë qëtë. Gjitë në hill s'ta një. Gjitë në festet. Në foke, vënë që ta, të betë së këshirëm. Jo betë akse, këse shumë pali dhe shkë kej. Për e kom marë së në vyshin materialat. A bëda më ndoshtë asmajlë? Oh, më furi. Vyshin materialat e... E kom marë të një. Që vërstejt? Skape. Dhe të se kohën i ka magazinat. Hed me t'y ishe ki. Ski e qa ha... Eston, i dropa. A bëtë të rejk, smile? Okej. Arë për maska po, smile. O, që flirë më këtu ka ka? O, smile të zezë, a hëtë mërë? Smile, hëtë, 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 hëtë. Smile. Mëzil, mëzil, mëzil. Hajde. Du flera smalën zërin la.
du flera till den. Och du måste bas. Bas. Jag vet han är kall. Jag kall. Jag kan förstås smile. Att vinn. Come on now. Man kan inte smile. Du är nära. Så kan jag snipe. För att jag tar mig. Jag ska skjuta tyna på över på sig. Vad är det som är? Shumran att de skjuter bra. Snash. Hallå ja. Petr. Hade shiptar. Ska bara spuska shiptar. Shime shipa. Kjus mig till tyna så. Ja, men kan ta på dig att chipsa, rap dig att chipsa. Pum, motra när robbe ta chipsa. Nu så gott smile. Ha GG, nu vet jag. Gigi bedema. Så då kör vi SKS Max. Ska man bli om att det. Ready smile. Hi there guys. Hi there, jag pitchar ut så spät. Hi there. Nu är kvar. Zat, tat radde. Hinner jag inte spät det här. Dobra, skonko GG. Wciąż nie jest jeden dziedar. Mark the location. Thank you.
Dobrim ka. Jo, se nuk është të fol. Se plasë se pijegit, vala, okay. Flokam dull. Flokam dull. Një ekipe këna gjima. Ja, që fshat, non. Kjera ka mor kjeren. I need a weapon. Më shkani të po. Që këtë është? Hello. O, toksik në kanë mytë. Surrounded. Okay, boss, another time. Me uzi shka me bom, bra. Ku am, bra, qaj? Rëtë të ashtë? Si? Mësë gotë? Mësë gotë se e me tëmë? Bishë e bajtë tashë. Naltë e këni, unë bre naltë. Unë ku jama? E mëtën ato, Osmail. Ato e mëtën. Amo, që ti më uzi, jëmë kërë të upëtën se ma zidi dhe qëte. Se ka qëte është. O, që i buti? Se ka batë mërë? Përgjë të sëtje, hajtë. E të se mërgjë të sëtje. Naltë rëgjës, naltë këna. E të pola, e të pola. Gas, pse bërë gas në unë, një ashtë shifë shë.
Ata fshirë është lindi këne ka ka. Rëgës, apo të në valë në zamër. Së prej dy herë me thonë, ku batë bë lindi tash. Hajde brim, hajde shpejtë. Kolla flokën dulë. Dima, ishë forma mirën që tash me nërdojvin, se duhet më ngërëbëk edhe në kësmet hima vënë, dhe kam rritë më shumë. A prish funë. Në kësh në kom ko Instagram, unë i follow me bo, pa tash e gjithë linkin këto. Edhe e postoj këtu tani kur të hi live. Okej, okay, bro. Edhe nimi tani jam. Amo pa.